Të ligjërat do ta mbajë hoxha nderuar Bekir Alimi dhe shpresoj që të gjithë do të jeni të kënaqur dhe të gjithë do të përftoni nga ky ligjërat dhe së fundi ju uroj të gjithëve dëgjim të këndshëm. Allahu shpëlbej. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë mexhlis, në këtë tubim, fillimisht e falenderojmë Allahun e Madhërisëm për begatitë e tij të shumta dhe të panumërta, me të cilat Allahu Dhul Xhelal vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Allahun e falenderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falenderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot që meriton adhurim me të drejtë veç Allahu Dhul Xhelal, i cili është një parivar dhe parta. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullosi vargën e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Tema për cilën jemi përcaktuar të flasim para jush të nderuar vëllezër ose të nderuara motra është qëllimi i krijimit, pse na ka krijuar Allahu Dhul Xhelal. Është një temë interesante, është një temë që aktualiteti i saj është i vazhdueshëm. Çdo herë na prek, çdo herë na ngacmon, çdo herë ka nevojë për t'i dhënë përgjigje. Sidomos për ne që ndoshta habitemi duke vrapu pas mirave të dynjos. Për ne që ndoshta kemi përcaktuar vetes një qëllim dhe për të arritur ai qëllimi i dynjos, gjitha obligimet tjera i lëm pas dorë. I ignorojmë apo i neglizhojmë. Dhe duke pa situatën reale në mesin e popullit tonë, dhe mungesës së një vullnetit të mjaftueshëm për të mësuar qëllimin e krijimit të tyre, na bëhet detyrë që përsëri të flasim për këtë temë. Edhe kjo temë, me vazhdimin e jetës në këtë tokë, do të vazhdon të jetë aktuale kjo temë. Andaj, pyetja, pse na ka krijuar Allahu? Cili është roli jonë në këtë jetë? Ku është finishi, përfundimi i kësaj jete? Janë pyetje të vazhdueshme që secilit njeri duhet t'i trokasin në mendjen e tij. Dhe të jenë vazhdimisht të pranishme në mendjen dhe zemrën e tij. Pse na krijoi Allahu? Pse na solli në dunjë? Cili është roli im në këtë jetë? Cili është qëllimi im në këtë jetë? Ku përfundon udhëtimi im në këtë jetë? Pyetje të vazhdueshme që kërkojnë përgjigje vazhdimisht për të na ruajtur balansin dhe balaspeshën jetën tonë. Para mendoni një njeri, ka rënë shtratin e vet me fletë. Edhe, për shembull, është për atyre që ecë në gjumë, apo e ka marrë dikush nga shtrati i vet, e ka dërguar në një shtëpi tjetër. Edhe ai në një moment zgjohet. Edhe shef vetëm nuk është shtratin e vet. Nuk është në vendin e vet. Pyetja e parë që e parashton, çka kërkoj unë këtu? Kush më solli mua këtu? Çka bëj unë këtu? Shtratin ta ndroj dikush, më një parashton pyetjet, kush më solli mua këtu? Ç'kërkoj unë këtu? Ç'bëj unë këtu? Ajo ti ka ardhur si krijesa më e dalluar, si krijesa më e veçuar, si krijesa më e përsosur që Allah do të e ka krijuar dhe gjithë çka në qiell edhe në tokë i ka venduar shërbimin tanë. E ti nuk e parashton këtë pyetje. Kush më solli në dynjë? Pse më solli në dynjë? Cila është puna ime, obligimi im këtë dynjë dhe ku do të ketë përfundimi jam pas kësaj dynjë? Ky udhtim i njeriut për të dhënë përgjigje këtyre pyetjeve fillon që shërat. Fillon që nga dita
kur Allahu krijoi shpirtrat tonë. Dhe këtë në tregon Allahu në Kur'an se Allahu Gjellat kur i krijoi shpirtrat i grumbulloi të gjitha në një vend, hala pa i kriju trupat tonë. Dhe u drejtua atyre dhe u tha, alastu bi rabbikum, a nuk jam unë Zoti juaj? Kalu bela. Të gjithë shpirtët e pranishëm aty thanë gjithë se si, o Allah ti e Zoti jonë. Ne këtë e dëshmojmë. Dhe shpirtët tonë, kër e parë madhinë Allahu, kër u bindë se është krijuesi i qiellit dhe tokës, kër u bindë se ai është krijuesi i këtyre shpirtave, detyrimisht e pranuan dhe konfirmuan se Allahu është Zoti i tyre dhe se ata nuk kanë zgjidhje tjetër dhe nuk dalë tjetër. Kjo ishte takimi i parë i shpirtave tonë me krijuesin e tyre, me krijuesin tonë Allahun dhul xhelal. Dhe këtu filloi beslidhja më e rëndësishme në historinë e njerëzimit. Beslidhja me shpirtrat dhe krijuesit Allahu dhul xhelal. Dhe vazhdon udhëtimi i njeriu. Dhe gjithë shpirtrat e pranuan, konfirmuan Allahun si krijues të tyre. Tani shpirtrat Allahu Gjellar u krijon trupat. Edhe ata fillojnë krijimi i trupit të njerëzve në barkun e nënës. Në një situatë kur nuk e zgjedh as baba as nana kur ndodh kjo. Në një situatë kur ndoshta ti e don pa Allahu sta jep. Ne jemi dëshmitar se jo çdo kush që është i martuar Allahu e gëzon atë me fëmijë. Se dhe të kesh fëmijë është dhurat për Allahu. Në të avash Allahu ta jep. Po nëse nuk don me të avash nuk ta jep. Edhe pse mjeku thot edhe burri edhe gruaja janë të shëndetshëm, nuk kanë mangësi. Që që të nuk këtë në Kur'an Allahu Gjellar thot yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allahu kujdon i jep djem dhe kujdon i jep vajza. Dhe kujdon i jep djem dhe vajza dhe kënd do e le pa fëmijë. Do thjesht kjo është dëshira e Allahut Gjellar. Mirë po ti si njeri që e kishte krijuar shpirtin më herët, uzu fillimi i krijimit tanë në barkun e nënës tane. Edhe atë nga një pikë uji të cilës Allahu Gjellar i dha forcë, që u shëndrua pastaj në gjak, e pastaj u shëndrua në mish, e pastaj u shëndrua në eshtra, pastaj u shëndrua në, shikoni fazat, në sistemin nervor, në sy, në vesh, në mendje, do të edhe doli nga barku i nënës fëmia, i përsosën në krijimin e tij. Gjëmën në cilën në të rënë Allahu Kur'an dhe thot, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Njeriun e kemi përsosur në formën më të përsosur, e kemi krijuar në formën më të përsosur. Edhe është ashtu. Nga praktika na e dëshmojmë dhe e shohim. Kush është i krijuar në këtë formën që është krijuar njeriu? Kush i ka sistemet e qarkullimit, lëvizjes, logjikimit e kështu me radhë, sikur se i ka njeriu? Askush. Andaj kur njeriu mundohet të imiton njeriu, çka bën? E bën robotin. Do të e bën një kopje të zbehtë të njeriu, i cili me gjithë fuqitë dhe aftësitë që japin përsëri është i mangët sepse ai nuk din vetë të mendon sikur se mendon njeriu. Atë përsëri njeriu duhet të jetë ai që e kontrollon, e dirigjon dhe urdhon. Dhe ai nuk mundet të funksionon pa njeriu. Do të maksimumi që ka arritur të bën njeriu është bën kopjen e vet, të cilën e ka krijuar Allahu Gjellar, asgjë më shumë se kjo. Këti njeriu që e krijoi Allahu Gjellar nga një pikë uji dhe i kaloi këto faza derisa u bë foshnjë dhe lindi nga barku i nënës. Kur doli në dunjë, Allahu Gjellar mes tjerave ka dhënë mendje, e cila mendje shkon dhe zhvillohet, shkon dhe forcohet. Fillon duke tabula rasa që thënë ta domosdoshmë psikologët, nuk din asgjë, pastaj shkon dal nga dal, pajiset me informata dhe dituri. Edhe sa më shumë që mëson dhe din, aq më mirë ambientohet dhe aq më mirë jeton jetën vetes së tij. Derisa arrit pjekuri dhe me të rezonon dhe me të
mendon, dhe me te analizon, dhe me te logjikon, dhe me te mediton. Dhe me këtë mendje që ka dhënë Allahu Xhelal e bën dallimin mes asaj që është e mirë dhe asaj që është e keqe. Asaj që është e dobishme dhe asaj që është e dëmshme. Asaj që sjell kënaqësi dhe asaj që sjell buqe. Dhe po të mos kishte asgjë tjetër njeriu përveç mendjes së tij, do të mjaftonte për të kuptuar se ai është krijuar nga dikush që është i superfuqishëm dhe i superditshëm. Dhe se ai ka nevojë ta njeh atë dhe t'i nëshohet atij. Dhe këtë eksperiment e kanë bërë filozofët kaluam dhe dietarët muslimanë kaluam. Dhe të gjithë kanë ardhur konstatim se njeriu po të lihet në xhungull i vetmuar, pa asnjë shpallje, pa asnjë pejgamber, përsëri do të vjen përfundim se është një krijues që në këtë formë të përsosur e ka krijuar do thotë këtë sistem, e këtë gjithësi, e këtë galaksi, dhe se nuk mundet kjo të zhvillohet vetë në këtë mënyrë precize pa pas krijuesin e vet. Ti njeriu që ka mendjen, Allahu Xhelal nuk e la të vetmuar. I dërgoi dhe pejgamber. Edhe atë jo një, por çdo popull i dërgoi pejgamber nga vetë populli i vet. Dhe i zgjodhi më të mirë nga ai popull. I zgjodhi më oratorët në mesin e atij populli. Më të ndershmit në mesin e atij populli. Këtyre pejgamberëve Allahu u dha edhe libra, të cilët janë udhëheqës dhe mësues për njerëzimin. Do të na dha mendjen pejgamberët, librat dhe na dha fakte dhe argumente të ndryshme, shkencore dhe historike, që të bindemi se mësimet e Zotit janë të vërteta. Dhe kështu pastaj Allahu Xhelal në Kur'an thotë: "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dhe në vetën tuaj ka fakte dhe argumente, pse nuk shikoni? "Sanurihin ayatina fil anfusi wa fil afaqi hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Do të bëjmë të mundshme atyre të shohin argumentet tona në vetvetin e tyre dhe në horizont, derisa të bëhet e qartë se Allahu është i vërteti. Dhe po undal se cili prej nesh me mendu vetë fazat e krijimit të tij, se si për një fazë të dopt Allahu e rrit dhe e bën të fortë, e pastaj e rikthen përsëri në fazën e dopt. Nuk dinte asgjë, tani din shumë gjëra, dhe pastaj përsëri kthehet bëhet matuf, nuk din asgjë. Këtë faza që ka rënë njeriu për t'tregu se Allahu është krijuesi dhe ti me të gjithë përsosjen në krijimin tënd ke mangësi dhe ke nevojë për Allahun Xhelal. Pastaj kur fillon me mendu për sistemin nervor, qarkullimit të gjakut, sistemin e tajikjes, sistemet e ndryshme që i kenë vetveten tënde, detyrisht duhet të vish në përfundim, thësh subhanaka ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. O Allah, këtë që ke krijuar nuk e ke krijuar për kot. I laftuar që është na ruaj nga zjarri i xhenit. Kjo është për vetën tënde. Mendoje, kur ti je i shëndosh ti nuk e mendon këtë gjë. Po kur smuresh e të shkojsh në mjek, edhe të shohësh se sa vuaj mjek për ta shëruar një smundje drove që ke në trupin tënd. Sa vuaj mjek për të riparuar një gjymtyr apo një organ në trupin tënd. E Allahu ta ka dhënë falas. Allahu ta ka dhënë plot. E Allahu ta ka dhënë të shëndetshëm. E ti e smurë me ushqimet e ndaluara, me pakujdesin tanë, me harame tjera, e smurë. E tani sa vuan ti për ta shëruar atë. Kurse Allahu ta dha gatshme dhe nuk kërkoj për te asgjë tjetër përveç se ti je mirënjohës ndaj tij dhe të adhurosh Allahun subhanahu wa taala. Njeriu që ka në stacionin e dytë të jetës së tij, doli këtë dynjë. Allahu i dha mendjen, i dha pejgamberët, i dha librat dhe i dha faktet e ndryshme shkencore dhe historike që të ndalësh ti të mendosh apo vallë janë i krijuar rastësisht. Apo vallë nuk kam asnjë detyrë dhe obligim. Apo vallë jeta jeme është që të kënaqem epshin tim edhe me kaq të mjaftoj. Shikoni, edhe krijesa tjera jetojnë. Edhe krijesa tjera kanë epsh. Ama do thot askush
nuk pret për tyre atë që pret për njeriu. Nëse na kemi krijesa që kanë epsh e s'kanë mendje, si që janë kafshët. Dhe kemi krijesa që s'kanë as mendje as epsh, si që janë objektet e ngurta. Dhe për tyre është njeriu që ka epshin, po ka edhe mendje. Për bë balansin. Çka ndodh me këtë njeri që dallohet prej kafshëve për shkak të mendjes që ka dhënë Allahu? Ky njeri ku nuk e përdor këtë begati, bie në nivelin e kafshëve, madje bie edhe nënta. Dhe këtë gjë e tregon shumë bukur Allahu në Kur'an, kur thotë: "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, hum kal-an'am bal hum adall." Ata kanë mendje që s'perceptojnë me to, kanë sy që nuk shohin me to, kanë vesh që nuk dëgjojnë me to. Ata janë si kafshët, madje janë më të ulë se kafshët. Hajde të shohim kjo ajet, a është i vërtet apo nuk është i vërtet. Nëse guxojmë të themi kështu, se s'guxojmë të themi se ka ajet që të vërtet, gjithë ajet janë vërteta. Por bëjmë një krahasim për të bindë. A nuk ndodh që njeriu të bëhet më i ulë se kafsha? Shumë herë ndodh. Se kafsha si kafshë s'ka logjikë dhe mendje, ajo u sjell dobi familjarëve të vet, pronarëve të vet. Andaj shkon në fush, edhe han kullosa dhe pastaj kthehet edhe sjell qumshin, apo e jep mishin, apo e jep viçin, apo e lavron tokën, do të sjell një dyzinë të mirash kafshë si kafshë. Madje edhe ato kafshë që na mendojmë se nuk janë shtëpiake, janë të egra, dhe se këtyve nuk ka dobi, edhe ato kanë dobi. Edhe ato cilin dobi. Dhe se Allahu çdo kështu që ka krijuar në gjithësi, e ka krijuar për të bajtë balansin. Andë edhe insektet, edhe shpenzt, edhe kafshë e egra, edhe kafshë e buta, të gjitha janë interesin e njeriut dhe në dobinë e tij e ndamin e tij. Do të vi një shembull. Maca si macë. Shembull, askush prej neve nuk mendon se ka ndonjë dobi prej saj. Është kafshë shtëpiake, do të nuk ka, nuk jep mish, nuk jep qumsh të kështu me radhë. Nuk ka ndonjë dobi speciale prej saj. Mirë, po shikoni çka ndodh. Në momente kur njerëzit i thejnë rregullat islame dhe e hanë macën sikur se ndodh në lindjen e largët. Lexoja para disa viteve me një gazetë një ndodhi të vërtetë. Në Hong Kong konkretisht, ata sikur se gjithë e dinë i hanë këtë kafshë. Edhe maca, edhe qenë, edhe gjakën, edhe shka nuk hanë ata. Duke fund turezën e ushqimit në macën, çka ndodh? Ku s'ka maca çka ka? Ka mi. Se Allah e ka kriju sistemin që miu që shumëzohet shpejt, që shumohet shpejt, këtë macën ilaç. Edhe të e popullit çka thot? Ku shtëpia s'ka, një shtëpi që s'ka mace, bëjnë valle, mit. Edhe ai vend, ai shtëpi i hangër macat, s'ka mace në shtëpi e mit bëshin valle. Çka ndodhi? Mit ju vërsulën fushave me gru. Edhe tani shteti do të kemi një invazion të madh të mive në fushat me gru, edhe na dëmtojnë bereqetin në me gru. Shkoni si ndodh, apo edhe çaj macë, që ti mendove se s'ka në dobi besoj, pas ka pas dobi të madhe, ama ti s'ka shku mendja me mendu më larg. Edhe me kuptu se ndoshta çaj macë, që fetarisht është haram mu hangër, e kupton pse tash e ka bu haram me hangër macën. Se që ti kuda është i macën, s'ka kusha në miu. E ku s'ka kusha në miu të hangrunin e jetë pa vuk. E mase jetë me macë edhe me majmuna dhe me qenë, e normalisht më pikpytja ambetesh njeri, a shëndrohesh në kafshë, sikur se ato që i hante. Dhe gjika e sheriatit është kjo, ka kriju çdo sen në balans. Andaj edhe shpesë hanë insektet. Se mos me qenë shpesë që hanë insektet i prishin lullet edhe bereqetet, na jemi dëshmitar. Për shembull, ja këtu në vendet e juaja, që Allahu këtyre u ka bërë të lëbi edukat punën e fushës dhe arave. Tani duke udhtu, shohim rrugës, ata i stërpikin në mëllon bereqetet. Pse? Po shkak të insekteve. Po shkak të insekteve dhe mizave të ndryshme. Mirë po Allahu dhu gjelat pas se ti kriju këto helme, i ka kriju shpenzë. E shpenzët i hanë insektet, edhe bereqetit i metet i paprekon. Dhe mo gjdo kafsh që është kriju pas ka dobi i presaj. Asnjë kafsh nuk është e krijuar rastësisht dhe pa dobi.
E ham na apo se ham? Edhe kur e ham e ka dobin e vetë për hangër, dhe kur se ham e ka dobin se nuk e ham. Rregullat e Islamit, Kur'ani dhe Sunneti janë rregullimet vete, ki nevojë veç mundar me i menu ato dhe me i kuptu. Ama ti që se lexon Kur'anin, ti që nuk lexon porositë e pejgamberit alayhis salam, ti që nuk janë anë të gjëra, ku kemi kuptu? S'kemi mundësi mi kuptu pa lexim dhe stërtim. Andaj Islami është fe e leximit, fe e shletimit, fe e meditimit. Nuk është puna vetëm të themi na vetes musliman edhe të mjaftojmë me aq. Edhe të themi sikur se e bësh muhabet mëngjes, ka ndodhi musliman takohet me një musliman kojshi edhe për ditë të bëhu musliman. Bëhu musliman. Bëhu musliman. Ai thot, mas një kohë e mërziti duke të bëhu musliman, i tha, mirë dhe tha që po bëna musliman. Po si të bëna musliman, tha vallai se di. Edhe neve në ndodhë kanë herë me komshite tonë që kemi këto. I flasin për Islamin e thot, më falë, për cilën Islami duke folë. Unë të ti s'po shoh atë Islam që ti për e të regon. Ti gënjen, ti rren, ti mashtron, ti vjerë, ti plashkit, ti bonzullum, ti një qëti ceze i bon. Edhe për cilën Islami duke folë, atë Islam për cilën të ti unë s'po e shoh të ti. Andaj kemi nevoj na për me e rishqirtu qëndrimin tonë lider me Islamin. A jemi musliman sa duhet, apo sa jemi musliman në të vërtetë. Dhe për këtë shkak, njeriu, kur e let udhëzimin e Zotit, Kur'anin dhe Sunetit, bie në nivelin e kafshëve, pse vetëm epshit i e përparësi dhe jo mendjes. Bile edhe më poshtë se kafshë se bëhet i damshëm, nuk ka kur një fardovije e piti. A ka mundësi? Ka mundësi. Na kemi shumë raste të njerëzve që me një vepër, me një gjest, mbysin me mija dhe miliona njerëz. A nuk ka raste? Po ku shëmbon një luftën e parë botnore? Ku shëmbon një luftën e dytë botnore? Sa milion shkon viktima në këtë lufta? Për shkak të çmendurisë së dikujt për njerëzve, hajvanati nuk e bën një luftë asë. Kush e hudhi botën Hiroshima dhe Nagasaki? Njeriu. Andaj ky njeri pas ka mundësi me qenë edhe ndërkafshëm, kur ai do thotë nuk i jep rëndësi mendjes së tij, dhe nuk i jep rëndësi dobis që mund t'ia jap njerëzimit, por bëhet në nivelin e tij. Dhe ky njeri që nuk e përfil këtë begati mendje, pejgamberët, librit dhe faktet shkencore dhe historike, atëherë do të normalisht e ka me deviju. Dhe për këtë shkak, ky Kur'an, ky Islam neve nuk na kalon vetëm. Dhe pra du t'jemi krenar, se i kemi me vete udhëzimet e Zotit. A ne kur e shpëtojmë Kur'anin, e gjejmë aty në surën Dhariyat, Allahu Dhu Gjelal në ajetin 56 në thot, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Njerëzit dhe gjinat që kanë krijuar për asnjë qëllim tjetër, vetëm se Allahun të adhurojnë. Ma uridu minhum min rizqin, wala uridu yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Për të nuk kërkoj furnizim, e as pushim, se Allahu është ai që furnizon dhe është i fuqishëm. Andaj, do ti që ke braktis vendlinjen tonë dhe ke ardhur këtë vend për rizq furnizim. Që të kesh jetë më komode, që ti e ke braktis familjen tonë, e ke braktis nanën dhe babën tonë, ke ardhur këtë vend për të përmirësuar gjendjen tonë ekonomike. A ke menduar se a është kjo qëllimi jot final në jetë? Apo kjo është mjet prej mjeteve për me siguru komoditet, a qëllimi final është të njohësh dhe madhësh krijuesin tan dhe të adhurosh atë subhanahu wa taala. Andaj Allahu Dhu Gjelal në Kur'an na tregon se njeriu duke i pas këto veçori, këto tipare, me të cilën e ka dalluar prej krijesave tjera, ja dha në përgjithësi këtë amanet, ku thot Allahu Dhu Gjelal, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi fa abayna yahmilnaha fa ashfaqna minha fa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Këtë amanet të madjes së fesë dhe përhapjes së saj, ja ofruam qive dhe tokës, objekte të ngurta, pa mendje dhe pa efsh. Ato e refuzuam dhe thanë na s'mund ta marrim. E kush e mori përsipër? E mori njeriu. E mori njeriu, doli ai vullnetar, tha unë e pa e marrë, se unë më ke dhënë mua mendje dhe më ke dhënë mua, domethënë efsh, se dhe efsh e pastaj do ta shohim se ka mundësi shndrohet në shtytës pozitiv nëse dirigjohet sipas mësimeve të Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë e mori njeriu, i bashkuan se si e përshkuan Allahu njeriu. Po hamalaha al-insan
innahu kana zaluman jahula. Por njeriu në origjinë pa shpallje është zullumqar edhe ignorant. Andaj nëse dojmë na me ignorancë dhe zullum pa drejtësi me ecë përpara, nuk mund me ecë përpara. Ma e men, o njeri, shpallja që Allah ja ofroi qiellit dhe tokës sa të mëdha ato, nuk mujtën me marrë përsipër se ishte e rëndë për to, ti, sa je i vogël edhe i kufizum e more përsipër, ta dish, nëse donë me ecë me këtë shpallje për para, nëse donë me shku për para, edhe me ofru njerëzimin, ti duhesh dy veset mëdha që kemi largu e para, zullumin. Mos me qenë zullumqar për me qenë i drejtë, dhe e dyta ignorancën, mos me qenë ignorant për me qenë i ditur. Andaj me dituri dhe drejtësi, ka mundësi me majt amanetin dhe me që për para. Pa drejtësi edhe pa dituri, s'mund është me që për para. Ojnë e men, të mësime që janë Kur'an para 1400 viteve, para se me ardhë dikosh me në tregu rëndësin e drejtësis, rëndësin e shkencës dhe dituris. Ne ka tregu Kur'ani famëman, Kur'ani fisnik, po shkuna se nas për i lezojmë qartë e Zotit, e pastaj kemi nevoj me lezu e filozofit e njerëzve për me kuptu se shka është për parimi dhe shka është shpizim. Dhe ky njeri që e mori këtë amanet, do të ky amanet qka i bën ty? Ja të regon qëllimi pëse është kriju, ja të regon vijen që duhet me ndjek, dhe ja të regon që finalen, finishin ku ka me mëri. Ja të regon Kur'ani edhe fundin e të mirit edhe fundin e të keqit. Ja të regon të tirat në angazhimet që i ka. Dhe se në këtë formë, besimtari atëherë bëhet krijes e dobishme. E shfryzon potencialin i qiellit dhe tokës për t'i bërë mirë njeriu. Dhe kështu Allahu Xhelal e tregon këtë dallimin e njeriu prej krijesave tjera, se dallimi i bazë është dituria, kur na tregon për momentin kur e caktoi Ademin a.s. tjetë më këmbës i tij në tokë. Dhe kur i tha inni ja'ilun fil ardi khalifa, i tha melaqeve, tha oj melaqe edhe e gjinave, unë do të caktoj një njeri që do ta qeveris dhe udhëheq tokën. I than melaqet zbashku me ta edhe gjinat, e taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, a do të bash, a do të lash në tokë njeri që do të bën çorodi fesad dhe do të derë gjak, a i s'ka me bo mirë. I tha Allahu gja inni alimu ma la ta'lamun, tha unë e di atë që ju nuk e dini. Dhe soli Ademin a.s. para melaqeve dhe bëni testin për me tregu melaqeve se ky njeri është special. Kjo krijesë falni është speciale. Kjo nuk është si krijesat tjera. As si melaqet, as si e gjinat, po as si objektet e ngurta, është një krijesë speciale e cila është veçu për krijesave tjera mes tjerave që Allahu direkt njeriu e ka kriju vetë. Direkt e ka kriju vetë. Gjithë qiellin dhe tokën e ka kriju me bon dhe janë bon. A këtu të njeriu vetë ka vepru edhe vetë e ka kriju Allahu Xhelal njeriu. Për me tregu se është produkt special, është produkt i veçantë. Andaj ja mësoi Ademit a.s. si që thotë Allahu Kur'an, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Ja mësoi emrat e gjërave, do thotë i dha e pajisi Allahu Xhelal Ademit me dituri, që ai kishte informata të mjaftueshme të cilat i mjaftojnë atij për ta kuptuar realitetin cilin ai është duke jetuar. Edhe kur erdhi i pyet Allahu me laçet, çka janë këto gjëra? Pa nuk e di. Allahu Ademit atë çka janë këto gjëra? Pa kjo është toka, është qielli, është dielli, është hana, është kodra, është mali, është njeri, është krijesa, është kafsha, është magari, është këtë emrat e gjërave. Tha apo shemti tha se ky po ditë më shumë se jo. Atëherë e meritoi Ademi a.s. vazhdimin e jetës tokë me diturinë që kishte. Edhe ti nëse do me ditë rolin që e ki dhe qëllimin e ku kemi emri, duhesh me njoftë këtë fe. Duhesh me fletu këtë Kur'an. Duhesh me i ndëgju porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për ndryshe nuk do të jesh i dobishëm dhe nuk do të dish ti orientohesh tjetër të mirë. Në pastaj këtij njeriu Allahu Xhelal, sikur se thash, ja la disponim qiellin edhe tokën, edhe çka ka ante që ti shfryzon për të ecë përpara dhe më thonë me njerëzimin. Edhe e mori përsipër më këmbësinë e tokës, e mori përsipër rindërtimin e tokës dhe e mori përsipër orientimin shpirtëror të njerëzve mbi tokë. Edhe kështu Allahu vazhdimisht në brezat e ndryshëm njerëzimit ka dërguar pas edhe pejgamber derisa përfundoi
me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që këtë vule pejgamberëve dhe Kur'ani shpallja e fundit dhe na si musliman vazhdimisht po bindemi në porositë e Allahut dhe Xhelal dhe në porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë edhe këto vende që ndoshta deri dje s'ka pas njeri që ka mallnu Allahun, s'ka pas njeri që ka thirrë ezanin, don Allahu dhul Xhelal me dituritë tona dobta, me dituritë tona të vogla, me mundësitë tona të kufizuara të grumbullohemi për të mallnu Allahun dhe për të adhuruar atë dhe për të lavdruar emrin e Tij subhanahu wa taala. Për me tregu se premtimet e Allahut nuk kanë të kota, dhe se premtimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kanë të kota. Andaj, në këtë formë, ne kuptojmë se kjo jetë e kufizuar, kjo jetë me vështirësi dhe të lashe, ka mundësi të jetë e lumtur, ka mundësi të jetë e qetë, ka mundësi të rahatshme nëse na i përbahemi udhëzimeve të Kur'anit. Shikoni çfarë Allahu xhelal në Kur'an. Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ai që ndjek udhëzimin tim, ai nuk vuan në dynjë dhe nuk devijon rrugën në këtë dynjë dhe në ahiret. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Kush ndjek udhëzimin e Zotit nuk vuan, edhe nuk devijon. Pastaj vazhdon ai tjetër, thotë ai që ja kthen shpinën udhëzimit tim, ai që kthen shpinën fjalëve të Zotit, porosive të Zotit, udhëzimet e Zotit. Çka ndodh me të? Ai ka për këtu jetë të vështirë dhe të rëndë, lehu ma e që të mbanë ka. Dhe ditën e Kiametit kena me rinjallë të verbër. E do thot njeriu o Zot, se me rinjallë të verbër ku nuk isha sy në dunjë. Se është ajet kuranor ku Allah thot men kana fi dunya ama wa huwa fil akhirati ama. Kush është i verbër në dunjë edhe në ahiret ka me qenë i verbër. Andaj thot unë nuk isha i verbër në dunjë. Pse ti po më rinjallë mu të verbër në ahiret? I thot Allahu xhallahu kedhalika atatka ayatuna fa nasitaha. Ty të vinin argumentet e Zotit një pas një fakt të plot, për me po të vërtetin për ti i ignorojshë ato, i harojshë ato, ashtu edhe në të harojnë sot ty. Dhe unë këta sy që i ke pas dënjon, të shise që Allah t'i ka kriju, dhe t'i ka dhanë për të mirën tonë, dhe për mirë njëzimit, nuk i shvizove për hejë, i shvizove për shërë, i shvizove për bokeq, nuk pa të dobi për e tërë, andaj sot t'i marin nuk t'i japim. A nevoja jote për ato sy atë dit ka me qenë shumë e madhe se nevoja jote për ato sy në dënjon. Shikoni, se si të konë Allahu se jetë e lumtur dhe rahatshme në këtë dunjë vjen me ndjekjen e udhëzimit të Zotit. Dhe se jetë e vështirë dhe me të lashe vjen duke ja kthyer shpinën fjalëve dhe udhëzimeve të Zotit. Dhe të gjitha këto strese që i kemi, të gjitha këto ngarkesa shpirtërore që i kemi, të gjitha këto çrregullime familjare që i kemi, na vijnë si rezultat i kthimit shpinës fjalës së Zotit. Dhe kundërt është e kundërt. Se dojmë të kemi jetë të rahatshme, jetë lumtur, atëherë duhet të veprojmë sipas udhëzimeve të Zotit. Thot Allahu në Kur'an: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kush do që bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër dhe është besimtar, ai njeriu ka për të jetë të këndshëm në dunjë dhe atë do ta shpërblejmë shumë më mirë se sa që ka punuar në dunjë. Në ahiret kena me shpërblim shumë më mirë se sa mundi dhe kontributi që ka dhënë në dunjë. Jeta e këndshme dhe mirë përfitohet me dy komponente bazë. Ajo është besimi në Allahun dhe veprat e mirë. Kemi nevojë bëjmë krahasime dhe parashtrojmë pyetje, apo pse na vuj? Pse kemi telashe? Pse kemi vështirësi? Pse kemi mosmarrëveshje? Pse kemi strese? Për shkak se në zemrat tona mungon njohja e Allahut dhe madhimi i Tij. Për shkak se e kemi harruar qëllimin që na ka krijuar. Për shkak se jemi angazhuar me detyra anësore, e kemi lënë pas dorë detyrën kryesore. Për të shkak që na kemi strese, kemi ngarkesa, kemi presione dhe kemi shtypje. Se përndryshe, po të ishte besimtari që punon për arrit qëllimin pse është krijuar, do të ndinte në zemrën e tij kënaqësi të madhe dhe gëzim të madh, të cilin nuk mund ta fitojë njeriu me pasuri dhe me ushtet edhe me famë. Me pasuri, me pushtet edhe me famë. Andaj thonin muslimanët e mëhershëm, kur ishin muslimanë të vërtetë, "Lo ya'lamun al-muluk wa abna' al-muluk al-ladhati allati nahnu fiha la ja'aluna bis-suyuf." Po ta dinin mbretërit edhe bijtë e tyre, knaqësinë që e përjetojmë në zemrat tona, do të mundoheshin të marrin me shpatë dhe me forcë. Ama ai që është zemër nuk mund as t'i bëhet me forcë, as mirët me forcë. Ata e fiton me bindjen e Allahut xhelal, me adhurim të Tij dhe e humb nëse s'ki adhurim të Allahut dhe bindjen e Tij. Dhe për këtë shkak do të
Kjo që na thon edhe Islami, na jep lumturinë dhe harmoninë. Edhe puna e epsheve, dhe me te, po du ta përfundoj, para se ta përfundoj edhe dy gjëra. E para epshet. Epshet i ka krijuar Allahu Xhelal për të dhënë motiv edhe shtytje në punë. Epshi për pasuri, epshi për pushtet, epshi për marrëdhënie intime, është ajo që të shtin ti me ecë me punu. Para mundohës me pas epshin hiç. Atë të jetë si një krijes dembele, servile, pa kur një farë lëvizje dhe aktiviteti. Do është barë e shoqërisë, mirë po. Këtë epsh për pasuri, këtë epsh për pushtet, këtë epsh për marrëdhënie intime, Islami s'ta ka lënë ty që vetë të përcaktojsh mënyra se si keme e shfry. Por ka tregu se do të puna për dunjë, epshi për pasuri është me kush. Shiko se si e fiton dhe shiko se si e harxhon. A e fiton me halal dhe a harxhon me halal. A jep zeqatin dhe nuk e jep zeqatin. Kjo është. Epshi për pushtet. A e fiton pushtetin për të bërë drejtësi, apo e fiton pushtetin për të bërë pa drejtësi. Nëse e bën për drejtësi, le të merre pushtetin dhe ekspropana. Nëse e bën zullum me të, nuk takon ti pushtetin ta merr Allahu. Epshi për marrëdhënie intime, shfrytëzohet në halal me kuror dhe martesë për ndërtu familje dhe shoqëri. Jo për ta shpër epshin në haram edhe në zina, udhë e maj udhë, si themi na. Andë edhe epshin që ajo shpesh herë qortohet, do të është një element të cilin Allah e ka kriju me urtësi, dhe nëse menaxhohet ashtu si na thot Allahu, atëherë edhe për saj kemi dobi. Dhe fundit, gjithna jemi të bindur se kemi nevojë për të punuar për dunjë. Edhe pra ti keni lënë vendijet tona. Kemi ardhur 1000 kilometra e 2000 larg babas edhe nanës për të gruplu pasuri, për përmirësuar gjendjen ekonomike tonë. Dhe çka ndodh? Unë në fund do t'ja bëj një krahasim për të kuptuar se sa jemi na të mençur, edhe pse kemi titull akademik edhe shkencor, edhe sa na gabojmë ndërsimet tona. Sa duhet me punu për dunjë, cilën ti ke ardhur mundohesh lodhesh ose shkëpitesh. Orari i punës është shtu. Në ditë kemi 8 orë pune, minimumi. Shumë kush i prej nesh punon edhe 10 edhe 12 besut, a ka parë, a pagun, punojnë, për atë ku marë. I kije 5 ditë njavë, apo 6, bile dikush edhe 7. I kije 11 mujnë vjetë, bile dikush hish edhe pushim nuk bandë për punuar. Edhe i kije 35 vjetë, punë për me donë penzi. Sa kime fitu penzi, të na atje, 100 euro shpenzion. Këtu të ju, thuj 700 euro, 1000 euro penzion. Dhe 8 orë ditë, 5 ditë njavë, 11 mujnë vjetë, 35 vjetë për me marë fund, dhe 2-3 vjetë, a 5 vjetë, apo ma shumë dështë 1000 euro, apo 700 euro, apo 100 euro të në penzion. Dhe gjithë a i mund, stres, lodhje, 4 dush mu quzem, 5 të punë, ose 5 dush mu quzem, 6 punë dush me konë. Nuk mund është mu vanu se dush e ki kartelën, lajmërimin, do të mungesët, stresi pushimeve, kur ka me shku, kur ka me ardhë, do të 100.000 gajle pëse me marrë një pak, roget dënjoj. Edhe, qka ndo, ti e ke bo shpijen e madhe, kërën e mirë, pasurin, edhe tamam se i bone, ta me shpijen Allahu Gjan nuk i këzon. Apo, do shte edhe i këzove. Pe Allah djali tanë, fëmijës tanë të shikimi, edhe i bone diroshe kumla, asë të përmen, bilëm shanë, thot e nanën e babës, gjetat mamë ma kalon, e s'kam dobi presa. Do lene që me se me të abua edhe të shanë, që kështë punë e dujans. Me në ke shembull dhe krasoni me një shembull tjetër. Me obligimet tona ndaj Allahut dhe Xhelal. Kanë obligimet ndaj dujans. Dhe na i rim besnik këtyre obligimeve dhe i kryjmë, bile ku na vinë edhe faktura në fund, ato me kujdes i lexojmë se mos gabojmë asaj se na shumë fishohen kamatët edhe dënimet, andaj çdo sent i e preciz. Shikoni obligimet e Zotit. Në ditë i patëm për dunjo sa 8 orë. Sa orë kemi obligim ndaj Zotit gjatë ditës? Ditë ka 24 orë. 8 orë është 1/3. Sa kemi obligim ndaj Zotit? 5 namazë ka 10 minuta, 50 minuta, thuj 1 orë. 8 orë, 1 orë. Njaftë i kishim obligim 5 ditë. Ka 8 orë, 40 orë. Njaftë kemi obligim 1 orë, ditën e xumës. Kemi 11 muaj punë për 1 muaj pushim gjatë vitit. Kemi 11 muaj pushim, 1 muaj agjerim gjatë vitit. Kemi 35 vjetë punë gjatë jetës, kemi 1 herë në haxh gjatë jetës më shkurt. A dhe është 1 muaj. Thuj maksimumi 1 muaj, se haxhi është 5 ditë. Ama thuj ti 1 muaj.
Kemi për çdo ditë taksat, fitimit, poreze, taksa, pagesat, për çdo ditë. Ka 15%, ka 20%, ka 30%, ka 50%, ka 60%, marrësisht. Për ditë, jo njëherë njaftën mujtë në vitë. Kemi njëherë në vitë 2.5% zeqat, për atë që ka pasurit mjaftueshme për të paguajtur zeqat. Logjika e shëndosh. Cilin obligime kishte zgjedh? A obligimin e parë 8, 5, 11, 35, apo obligimin e dytë 1 orë, 1 muaj, një herë në vit, 1 muaj, 2.5%. Cilin e kishte zgjedh? Dytën e kishte zgjedh në logjika e shëndosh. Na cilin e zgjedh? Na cilin e kena zgjedh? Po na përshkat parën 1.000 kilometra kena ardhur. E kemi lënë babën e lënë Dukaj. Edhe ku është mendja në këtë rast? Po vëllazni. Që këtë mendje që në ka dhënë Allahu, a jemi të e përdojnë apo si jemi të e përdojnë? E kemi lënë masdore. Edhe çka fiton? Ta përfundojmë me këtë çka fiton, ta përfundojmë me gjërat amla, inshallah Allah na amblon jetën edhe fundin inshallah. Thamë pensionin e merr 1.000 euro në Evropë, 100 euro të na atje. 40 punë e paramedos, 3 egale, tune me këtë pak obligime çka fiton, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I fundit që në të futet në xhenet, i fundit. Jo i pari, as i mesmi, i fundit. A na themi inshallah kam i disi që ati kena me. Na kena ymit madh te Allah, kemi ymit mirë. Alhamdulillah, mirë është me pas ymit për të mirë. Ama dhe ka pak punë, se veç ymit pa punë, ka dal si ka jo. Të menu të më thonë magari se për del barë, me të ka barë, ti ymit me punë. I fundit që hinë xhenet, I fundit që i në gjenet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shtin Allahu në gjenet, edhe ku e shef gjenetin normalisht gëzimi ma, sa e njët pak vund dhe i sa mri në gjenet, edhe në fund Allahu i thot, ty kam përgatit për ty në gjenet, sa dënjoja dhe 10 fish ma shumë. Ti për shka u munove 30 vjetë, 40 vjetë, për këtë dënjon jo, ti u munove për 0.000000001% e dënjos, shumë 0 për fora. Për 0.00001% gjithat punë e bonë. Allah po thot i dënjoja dhe 10 fish, ma shumë i fundit. O musliman, o i muslimanit, a e të marrë vesh qëfar rahmetit ka ofu Allah. A e të kuptu se sa të mirën të donë Allahu. A e tu me qmuën. A e ke vendos me qënë besimtari i mirë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu ka thonë a'dadtu li ibadiya salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kam përgatit për rob e mitë të devotshëm atë që syni se ka pa, veç se ka ndëgju, atë që ka mund ta fantazon mendja e tij. A dini çka? Për shembull, ju Allahu ka dhënë pasuri, alhamdulillah, inshallah vazhdon të mirat vazhdimisht. Edhe çka thu po du me shku pushim verës me një vend që s'jam kon kur, ta shoh, po kam qef, nasha. Tamam, e parë. Edhe shkova i jetë se vendet më të mira në dynjën. Edhe normalisht kur vjen një muj ki muhabet, valla jam kon Palma de Mallorca, jam kon Halkidiki, jam kon vendet pushimoret më të njohura në botë. Mirë po ka gjona që ti s'munësh me mrimi i pasës buxheti s'timon e i një, apo i shef televizor. Edhe, qa thu sa interesant ka? Po ka gjona që s'munësh as mi pa, as mi ndëgju, ka mundësi veç mi fantazu. Edhe fantazia jote s'ka kufi. Shikoni, thot Allahu Gjelal, se kam përgatit për rob e mitër dhe moshëm atë që syni se ka pa, veç i se ka ndëgju, as që ka mujt me fantazu zemët e. Shumë ma shumë sa jo që ti munësh me fantazu. Edhe pas të i thu, jo, o zët, valla unë e di po, alo s'po fana, e di po, alo haram po vëj, e di po, alo edhe pak benzin dërë, po ti nesë kime vdek, kush garanta që kime më një dërin benzin? Andaj, ta shvizim rastin, se u zjatë pak muhabeti, ta shvizim rastin, o vlazën, dhe ndërmora motra. Ta e bëjmë një beslidhe të rej me Allahun Gjela. Ta kujtim beslidhin e parë, me shpirtnave tonë dhe krijuesit tonë Allahu Gjela. E ta shvizim rastin që në këto ditë që veç më për në afrohet edhe Ramazani. Shumë afër, na themi edhe 2 muaj, edhe 1 muaj e gjimës, po ajo si nesër ka më marrë. Ta shvizim rastin që petani t'i apë një bestëri Allahu, o Allahu jam. O ti që kem kriju mu qiellin edhe tokën. O ti që m'jep edhe pse gaboj.
O ti që derën e pendimit vazhdimisht ma qetë. O ti që une u mundova dikun tjetër me gjithë strehim, po zgjeda strehim veset e ti. Se la me lëgjamin ke illa i lejk. Ska ku me iku në piteje veset e ti. Po Allah, ti që une trokita shumë dyrë, as pjos mu qenë. E pas taj trokita derën tonë, ajo veç mo qenë ishte konë. Dere e madhe rahmetit tanë dhe fales tonë. O Allah, unë e di se jam i dopt, i di se jam i ngratë, e di se pa ty s'muj me ecë, pa ty s'muj me përparu, e di se edhe pse i bëj gabime ti përsëri ndihmon, përsëri më shiron, po të jap besën. O Allah, ka me qenë robi joti, i sinqert, i devotshëm, njeri që do të mësoj fejën tonë dhe do të zbatoj atë që e mësoj. O Allah, të e pa rahmetin tanë, të e pa shpërblimet e tuja, të e pa ndihmën tonë, të i pa dyrët e qenërën prej teje. Si ka mundësi unë të bëhem gjëna qarë në teje? Si ka mundësi të bëhem rebel në teje? Si ka mundësi të bëhem inat qorë në teje? O Allah, o Allah që zemra dhe mendja jeme ndorën tonë. A nuk ka ardhë koha që të ma orientojsh zemra dhe mendjën teme ka te? O Allah, unë pa ty s'mund t'jetoj. Unë pa ty një hapë s'mund t'a bëj. A ti e din nga cin teme, e din nevojën teme, ande ndihmon. Ande orienton, udhëzon, merën përdore qëmë ka khajri dhe e mira, merën përdore qëmë ka gjeneti, ma mundëso, tjetin gjenet dënja, tjetin gjenet në vërë, edhe tjetin gjenet në ahiret, po Allah, forta e të është e madhe, kur kush ka mundësi mi dalë për para, po Allah, djetë është e madhe, kur kush mundet me krahasu a dituri, andaj me diturin tonë të madhe, me fortën tonë të madhe, më ndihmon, të bëhem robi joti i devotshëm, e të fitoj knasin dënjo, e knasin varë, edhe knasi kur takohem me ty. Andaj, në këtë formë e përmbyllim dhe përfundojmë këtë fjalim, duke e lutë Allahu dhu gjelal, na jep djetë të bishme dhe vepra të mira, na jep khejrë dhe beqetë dënjo në ahiret, e të na uzon ka khejrë dhe e mira, dhe të na mbulon me rahmetin e ti. Zotë jeshkur lefë dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah subhanahu. Prandrojmë hoqën e deruar vllajën tonë Bekirin, legjërat të mbajti